Personat vin, një piesë vin do shta të shoqëruar me prindet e tyre, duke qenë se kanë parë që nuk kanë patur më zgjidhje dhe prindet dhe ok, hajde sepse duhet shkojmë dhe ne të marrim ndi. Një piesë tjetër mund të vin të vetë referuar, duke qenë se kanë marrë informacione, qëndra po të kërkosh dhe me thënë arrin të gjesh se ku mund të marrësh ndim dhe vin dhe me thënë të vetë referuar. Dhe bëjmë pjesë gjitha shërbimeve tona. Shiko, çfar grup sa veta vin sot që të marrin shërbimin tek ju dhe çfar grup moshash janë pak? Atëherë, në qendrën e Tiranës vin për ditë rreth 230-240 persona, të cilët marrin shërbime për ditë. 230 persona, 240 çdo ditë. Çdo ditë në qendrën e Tiranës. Dhe ju arrini të furnizoni këta me metadon. Po, nëpërmjet po një marrëveshje po. Po flasim 230 persona përdorues heroinë. Po. Heroina. Heroinës. Heroina. Prandaj thash të substancës heroin, vetëm në Tiranë. Pastaj në të gjithë Shqipërinë, sepse këtë duhet të thotë, domethënë që në të gjithë Shqipërinë janë rreth 950 deri në 1000 persona, të cilët marrin shërbime për ditë. Pra, trajtohen për varësinë e tyre nga substanca heroin. E kuptoj. Çfarë grup moshash janë pak a shumë? Atëherë, zonja që pam është 52 vjeç. Po. Ajo që do të dëgjojmë pak më vonë është 31 vjeç. Po. Unë do të thoja diçka me mosha me ullet që merë është 18. 18 vjeç? Po. Që kanë varësi nga heroina? Që ka varësi nga heroina dhe trajtohet për varësi nga heroina. Shko, ju jeni psikolog, flisni çdo ditë me ta, më shpjegon do të pak rrethanat në cilat një 18 vjeçar apo dikush nga 18 vjeçarët që vinë në qendrën tuaj e kanë nisur varësi nga droga. Atëherë, dhe për 18 vjeçarët flasim për persona të cilët mund të kenë ndoshta rreth 6 muaj apo 12 muaj, të cilët janë përdorues të rregullt të substancës heroin. Që do të thotë, mosha në cilën këta persona kanë nisur përdorimin është dhe më e hershme. Është më e hershme se sa 18 vjeç. Patjetër, patjetër. I ke pyetur, ke folur me ta, tjeder, e ke pjesë të detyrës tënde në çrrethana adoleshentët e kanë filluar. Atëherë, një pjesë shumë e madhe, domethënë është si substancë përdorur, si një substancë e dytë apo e tretë përdorur. Se pjesa më e madhe e domethënë fillojmë kryesisht me përdorimin e kanabisit apo të hashashit dhe më pas kalon tek drogat e tjera, të cilat janë pak më të rënda. Që në këtë rast është dhe heroina. Një pjesë, do me thënë, janë të vedishëm apo të ndërgjeshëm që, okej, okay, ka njësë ndoshta për shkak disa problemeve, problematika që ata kanë pasur. Po që ajo që unë kam vëndërë është që pjesa më e madhe këtyre persona vinë, do me thënë, nga mardhënje familjare, cilat janë disi qëkputur ose konfliktuale, mes të dy prindërve. Pa kontrol, pa support emocionale dhe kujdes prindëror. Pa tjetër, do me thënë, në kushte vërtet vështira, kanë nga ata që janë pjesë të komuniteteve të ndryshme, si komuniteti rom apo egjiptian, cilët e kanë lehtësisht të gjendshme, domethënë dhe përdorimin e këtyre substancave. Marginalizuar janë, domethënë edhe gjithsesi në shoqëri. Po, vulnerabël, të themi komuniteti vulnerabël. Mund të jenë më vulnerabël. Ndaj po, substancave. Sa të rinj ke të kësaj grup moshe? Çdo ditë. Atëherë, nëse flasim për të heroinës, janë më të pak në numër, por që qendrën tonë frekuenton dhe përdorues të kanabisit, duke qenë se marrin vetëm shërbimin e psikologjik aty. Ata janë më të shumtë në numër? Janë më të shumtë. Total, në total, për shembull, sa të rinj, sa adoleshent, 18 e poshtë, ose nuk e di, 15 deri 20 vjeç, sa ajo janë grup mosha më shqetësuese. Kemi një fakt interesant për këtë, duke qenë se ne bëjmë dhe aktivitete ndërqëjsuese apo sensibilizuese nëpër shkollat mesme të Tiranës, por edhe nëpër rrethe, ajo që është vënë re, domethënë gjatë komunikimit me këta nxënës, le të themi, me këta gjimnazist, është vënë re që një pjesë, unë do thosha, e konsiderosh mundi që ndoshta dhe ta kenë provuar, ndoshta vetëm për një herë, sepse duhet të kuptuar dhe përdorimin në këtë rast. Pra, ka nga ata persona që, okay, kanë përdor, një përdorim rastësor, që ka qelluar me një grup shokësh dhe ajde se po e pi dhe po e konsumoj dhe unë, ka dhe nga ata pasaj që e kanë formë rekreative, që e përdorin ndoshta më shpesh, dhe derisa të kalojnë një varësi pasaj. Për shifra, domethënë nuk mund të të flas për shifra, duke qenë se edhe ne nuk e kemi studime të mirëfillta që tregojnë që okay, kaq është numri i personave, domethënë që mundet përdorin kanabis apo një substancë tjetër, por që unë do thosha që kemi një trend në rritje, po. Në fakt të pyeta vetëm për shifrat brenda qendrës tuaj, domethënë okay, sa të rinj 15 deri 20 vjeç vinë në qendrën tuaj për të marrë shërbim. Mund të them ndoshta për një muaj 10-15 persona, po. 10-15 persona në muaj.